tregon karakterin e këtyre njerëzve dhe që janë njerëz pa personalitet, sepse nuk janë vetvetja. Ato sillen si njerëz që makinat kurdisme nga kryetaret, edhe po ti shofësh janë të gjithë një lloj. Ju thatë si ato matroshkat, kur shon pëtën, po ta shofësh në gjitha partit, janë të klonizuar. Daç nga PS-ja, janë daç ka PD-ja, këte imitojnë Berishën, këte imitojnë Ramën. Qifi, që amur noga kur delë bëdhë dorën këtu. Aji tritan që jo, po ta shofësh sa e mrua të erë, filloj imitojnë të në folë me në gjestë e gjithë. Dëmën, janë njërës që janë në funksion, janë lollot e mbretit. Okej, dëgjoj, ndërkohë unë shikoj që nga Partia Demokratike zyrtare ka një lloj qasje më normale për Bejkoja me fushatën që bën, me projektet që ka, me kritikat që ka, është normale të ketë edhe kritika. Si të duket edhe, a mendon që do ketë një fashë elektorati që do të dëgjoj diçka normale, të sillet normalisht, apo jemi popull që kemi lindur në vrikne? Problemi është që unë Bejkon e pranoj si statur, si njëri edhe mënyra, si fol, edhe më duket një njëri dhe më ka një loj qytetarie, civilizimi edhe në biset, me gjithë se Shqipëria është një ambjent te për i vështirë, se dje i këshin kjetë një kjej paska thonë njënit të bëfësha, matën a kujdojnë. Njëri ju është njëri, janë njërët me gjakë, tëpse këtu marin avantaj, këshin kjetë pjesën që i thotë ky, po nuk këshin kjetë atë qëfaj ka thonë a i për para. Se ta që kur të më fyshti mu, me familje, me drejke, me gjithë, dhe unë gjakëm dhe të përëmi. Po kjo nuk kanë si, po me gjithë e Bejko është një statur qytetare. A do të mari, unë besoj që në Tiranë. Mendoj që për më thënë gjerë, maksimumi 1-2% mund mari. Pse? Janë shumë arsye. E para, Bejko nuk është ingjitur organikisht në Tiranë. Dhe më thënë, shëndet, fjale vërtet. Nuk vetë partia cilën a i përfaqëson, është një parti, dhe da themi, që nuk eksiston. Pra, një parti që nuk ka elektorat, sepse elektorati i partijës demokratike është Berisha. Dhe pjesa më e madhe, apo shqiptarë, kërë shofin që anija për zhytët këte, hop, kalen prijen në kraun tjetër. Dhe ti ke shumë raste mrena grupit parlamentar, ke për shumë latë, që është a i Salinjës, si e ka i sa, asë e mërë të këmësohen të një. Kupta, dhe më thonë, a i ishte që doli në borën e pëdës me mbrët me trupin e ti, dhe atë pëdën, godinën e shqupit, edhe a i pas taj kalojnë kërën tjetër dhe Berisha e bëri në kryetarë, që e bëri të grupit parlamentar. Dhe më thonë, këto njërës nuk kanë pikë seriositeti sepse kanë ardhur të tjilë në politikë. Ta nuk kanë ardhur në politikë në përmjet një konkurence, në përmjet përplasjeve. Pra, ta nuk janë rritur në përmjet betejash, por në përmjet emrimet kryetaresh, ose tarafesh, dhe janë të dëtyru të sillen të tjilë, dhe të klonizohen në mënyrë të tjilë.